Ceremonia festive e 72 vjetorit të themelimit të bibliotekës kombëtare Pjetër Bogdani solli në publik Adem Demaçin. Një koçiri kësaj ceremonie, drejtori i bibliotekës Fazli Bajraku, para të pranishmëve e vuri në pa punën 72 vjeçare të bibliotekës. Themelimi i kësaj biblioteke në vitin 1944 mund perceptohet si një nga ngjarjet më të rëndësishme të kulturës shqiptare të Kosovës. Kemi parasysh se nuk ka edhe një vend tjetër ku është grumbulluar dhe ruhet më përfaqësueshëm e më masivisht kultura shkrimore e Kosovës. Nuk ka dhe një bibliotekë ku lexohet më shumë e gjendet më shumë material për kulturën e Kosovës. Në kuadër të ditës së bibliotekës, familja e poetit Esat Mikuli i adhuroi bibliotekës veprat dhe pajisjet me të cilat ai kishte punuar gjatë veprimtarisë së tij, të cilat edhe u ekspozuan në hollin e bibliotekës kombëtare. Kur e mendoj jetën e prindit tim, e shoh një jetë sa të pasur dhe komplekse, aq edhe sfiduese, në një kontekst shumë të vështirë historik, që kërkonte shumë mend dhe mund që në rrethana ta sokoshme shoqërore dhe politike, në shumicën e kohës antiafirmuese dhe jo dashamirëse për popullin shqiptar, si dhe akteve represive dhe agresive në periudhat e caktuara, që të gjindet një rrugë, një mënyrë, një mundësi, e cila do të siguronte progresin të qëndrueshëm dhe të vazhdueshëm arsimor dhe kulturor të popullit shqiptar, normal krahas formave të tjera të rezistencës. Profesori letërsisë në Universitetin Hasan Prishtina, Agim Vinca, tha se Esat Mikuli ishte poet që u identifikua me emrin e popullit të vet. Rruga jetësore e Esat Mikuli lidhet me Kosovë, me fatin e saj, me dramën e saj, si poet, si krijues, si njeri, si intelektual, si veprimtar. Esat Mikuli është njeri që ka dhënë një kontribut të madh, të jashtëzakonshëm, në letërsinë dhe kulturën shqiptare në Kosovë dhe në letërsinë dhe kulturën shqiptare në përgjithësi. Në këtë përvjetor të bibliotekës u shpërblyen edhe disa punëtorë shumë vjeçar, ndërta ishte Shqipe Aslani, e cila u shpërblye me mirënjohje si punëtorja e vitit.